Rama bëri. Tjetër, vizioni Ramës për Ballkanin, duke thënë që unë dua të sjell Europën në Ballkan. Dhe kjo është politika ime, prandaj kjo është frymëzimi që unë do takoj Vučićin, do bëj kompromis me të, e doja. Ky njeri është pikërisht një sharlatan që përpiqet vetëm të gënjej popullin e tij, sepse ky e ka konsideruar Shqipërinë si një tokë të djerë, ku i ka shetur interesat e Shqipërisë, si duke i dhënë koncesione strategjike Turqisë, Arabisë Saudite, dhe tani po punon ngushtë. Ky s'ka të bëj asnjë gjë me Europën, aq më tepër që ky ka shkelmuar atë princip që mban Bashkimin Evropian, që është demokracia. Ky ka kapur shtetin, ky tallet i mban vulën dhe kërkon të drejtojë opozitën këtu, dhe shumë gjëra të tjera që të bëjnë nervozë.